Futbolistët shqiptar janë mbretërit e rekordeve Guinness në kampionatin Europian 2024, por jo vetëm. Në ndeshjen e parë të grupit ndaj Italisë, Nedim Bajrami shënoi gol pas vetëm 23 sekondash, finalizim i cili nuk ishte arritur kur në një distancë kaq të shpejtë, por së fundmi me sfërshori Klaus Jasula, i cili inkuadrohet me Darmstadt, ka thyrë rekord, jo vetëm në kompeticionet ka kontinenti i vjetër, madje edhe në arenën botërore. Por për çfarë bëhet fjalë? Është pyetja që çdo kush do ta bënte në këtë moment. Specifikisht, Jasula ka vendosur rekord si lojtari që ka shënuar gol dhe autogol i ardhur nga stoli brenda një ndeshje. Askush më parë nuk e kishte bërë do diçka të tillë. Edhe pse mund të eliminohemi në fazën e grupeve, duket se gjurmët e kontingentit të Silvinjos në Euro 2024 do të mbeten gjatë në historinë tonë. Të shpresojmë se do të avancojmë për më tej, ku mira tifoz kuqezi do të vazhdonin mbështetje masive në shkallë të stadiumit, duke surprizuar edhe kombet si Gjermania, Anglia, Spanja dhe Italia.